Sajpërket çështjes fatkeqësisë në Tetov, Bashkimi Demokratik për Integrim tani më ka bërë publik qëndrimet e veta, ka shprehur ngushëllimet për gjithë këtë tragjedi, ka shprehur ndjesinë edhe morale të bardhësve të saj. Sigurisht që në shtet ka një kuadër ligjor dhe institucional që duhet të veprojnë dhe ne presim respektim të gjitha veprimeve në bazë të kompetencave që kanë këto institucionet.